Gjydotet e ma shumë po shohim që qeveria dhe Ministria Arsimit kanë ngecur dhe janë të pa afta të qojnë për para qëfar do lloj politike arsimore. Propozimi i ri Ministrisë Arsimit për imbursimin e prindërve për blerjen e librave është shembulli i fundit dhe më i freskët i keq menaxhimit në arsim, ashtu si edhe në sektorët e tjerë. Prindrit gjithandej nëpër Kosovë janë të shqetësuar dhe si drejtor komunal të arsimit shumë shpesh marrim telefonata nga ta në lidhje me proceset që pritet ti kalojnë deri në shtator për blerjen e librave. Ka pak knaci të mëdha dhe pritet dhe ka shumë pyetje të cilat asnjë nuk po mund t'i përgjigjemi. Po shihet që shtatori i dytë në qeverisjen Kurti po i gjenë nxënësit me probleme për të nisur vitin e ri shkollor. Në vend se qeveria të zvogloj barën financiare të shkollimit për këto familje dhe prindër kosovar, aja po kontribon që të dëmtohen edhe më shumë financiarisht prindrit, por edhe vetë buxheti i Kosovës. Pra, është një propozim që i dëmton të gjitha palët. E pasua edhe kësaj do të jenë. E para. Vendimi i ministrës Nagovci është e sigurt se do të prodhoj vonesa dhe mësimi do të filloj pa tekste shkollore. Prindrit nuk do të dinë se cilët libra duhet të blihen për fëmijët e tyre. Po edhe në momentin kur ata të kuptojnë se cilët libra duhet të blihen, do të kalojnë ditë, e muaj, e javë, derisa këto ata do të mund të furnizohen me këta tituj. Së dyti, ky vendim i qeverisë Kurti do të prodhoj humbje efektive të mësimit. Pra, do të jetë shtaturi i dytë i qeverisë Kurti, që do të ketë humbje masive të orëve për shkak të keq menaxhimit nga qeveria e arsimit, nga Ministria e Arsimit. Proklamimi se po bëhet kjo politikë e re për të kursyer buxhetin e vendit nuk qëndron. Rrjedhimisht ministra Nagovci ka rulu një proces kinse për të kushtuar buxhetin, por në fakt e ka zaventuar atë me një proces që kushton edhe më shumë. Me një kalkulim bazik, kjo do të thotë që në mesatare, mbi 20% më shtrajt do të paguajnë prindrit, rrjedhimisht me 1% të tillë do të dëmtohet edhe buxheti i shtetit. Pra, do të kemi vonesa, humbje të mësimit si të rritje të çmimeve.